Historiari dhe studiusi amerikan për çështjet fetare John Palm mblodhi në Tiranë miqë dashamirë të librit në promovimin e botimit të tij më të ri, Fetullah Gulen, një jetë në shërbim. Por pse një klerik musliman në Pensilvani është kaq i rëndësishëm për botën? Historiani John Palm thotë se në këtë biografi kritike zbërthehet imtësisht figura dhe personaliteti i mendimtarit Gulen, ndërsa ai thotë edhe një argument interesant për tre problemet që ai ka trajtuar në jetën e tij. Mr. Gulen has never been a politician. Fetullah Gulen nuk është një politikan. Gjatë jetës së tij ai ka trajtuar tre probleme që kanë qenë gjithmonë të njëjtat. Ignoranca mundet përmes dijes arsimore dhe shkollave, varfëria përmes bizneseve që gjenerojnë të ardhura dhe ngrenë institucione, shkolla, universitete, ndërsa përçarja nëpërmjet pranimit të tjetrit dhe dialogun me njerëzit. Nuk e di çfarë problemi kanë këtu me Zotin Gulen, për të qenë ai një person problematik, për shembull në Shqipëri. E veçanta e këtij libri është sepse kjo është biografia e parë kritike e bërë nga një studiues amerikan, nga Zoti John Paul, i cili e ka studiuar jetën e tij dhe lëvizjen e frymëzuar nga Guleni për 8 vjet me radhë dhe më pas ka shkruar këtë libër dhe është kënaqësi për neve që ta sjellim për publikun shqiptar që të lexojnë këtë vepër kritike, por e cila përmban në vetvete një dashamirësi të madhe të autorit, pasi ai e ka studiuar, pasi ai e ka njohur jetën e Gulenit. Mund të them që libri është kritik si zhanër, por është i mbushur me një dashamirësi e cila është si një rrjedhoje e studimit. Në këtë libër historiani John Paul rrëfen nga njëra anë historinë e një djaloshi musliman të devotshëm nga një provincë e largët dhe e vogël turke, ndërsa nga ana tjetër atë se si ai ka frymëzuar një lëvizje mbarbotërore e përbërë nga miliona individ të përkushtuar ndaj arsimit, sipërmarrje sociale dhe dialogu ndërfetar, por nga një anë tjetër edhe të njeriu të mbajtur në vëzhgim nga policia turke, duke u parë nga autokratët si rrezik për ta, derisa së fundmi i deklaruar si armikur numër 1 i kreut të qeverisë turke.